Avokati i popullit ka zhvilluar një takim gjatë kësaj të hënë në Vlorë me drejtuesit më aktiv të organizatave të shoqërisë civile. Qëllimi i këtij aktiviteti ka qenë mënyra që qytetarët duhet të ndjekin për t'u drejtuar avokatit të popullit për problemet që kanë me institucionet. Tematikat e diskutimit në këtë tryez kanë qenë të lidhura me çështjet sociale të qytetarëve, por edhe me mjedisin. Përfaqësuese e zyrës rajonale të avokatit të popullit Laureta Roshi flet për qëllimin e këtij takimi në Vlorë. Takimi me shoqërinë civile, me përfaqësues të shoqërisë aktive civile në Vlorë, i përkon filozofisë që ka institucioni avokatit të popullit për të patur një urë komunikimi më të shkurtër përmes qytetarëve dhe institucionit lidhur me të gjitha rastet kur qytetarët konsistojnë apo ankohen për shkeljen e drejtave të njerëzit, nga veprimi apo mosveprimi i administratës publike, një institucioni, një zyrtari, në të gjitha rastet kur shoqëria civile ka konstatuar që janë shkelur këto të drejta themelore të jetës së njerëzit. Atëherë reagon dhe ky reagim përmes institucionit avokatit popullit dokumentohet në një ankesë e cila merr zgjidhje dhe në rastet kur institucioni avokatit popullit heton dhe vëre që ka shkelje të drejtës, ajo rikthehet më njëherë në rekomandime për t'u vënë në vend e drejta e shkelur. Sot sapo ka nisur takimi dhe janë përfaqësuesit e parë të shoqatave më aktive në Vlorë, por mendoj që do të jetë problemet e mjedisit dhe raportet sociale të shtresave në nevojë mendoj që do të kapin kryesisht tryezën e sotme. Raportet jemi në një atmosferë të festave të fund vitit dhe natyrisht që njerëzit janë më të vëmendshëm ndaj krijimit të një atmosfere sa më miqësore dhe sa më komunikuese përmes informacionit. Sot kemi për qëllim ndërtimin e informacionit dhe mënyrës se si mund të drejtohesh avokatit të popullit qoftë përmes ankesës së shkruar, që do të jenë disa modele në tryezën tonë, por qoftë edhe përmes aplikacionit online. Të drejtohesh avokatit të popullit është një drejtë e kushtetuese e çdo qytetari i cili ndjen peshën që i shkelen të drejtat e veta apo ndjehet i diskriminuar që i është mohuar një drejtë. Ndërkaq një ndër përfaqësueset më aktive të shoqërisë civile në Vlorë, Enela Mone, flet për punën që është bërë nga qendra që drejton. Dua që të ndaj me ju disa nga gjetjet dhe konkluzionet e studimit që kemi bërë këtë vit mbi nevojat e organizatave të shoqërisë civile. Dhe një prej këtyre nevojave ka qenë edhe nevoja për të rritur kapacitetet e këtyre organizatave për të forcuar bashkëpunimin me të gjitha institucionet, të cilat janë ndihmë edhe të drejtave të njerëzit, me qëllim që së bashku të mund të organizojmë fushata advokacie të suksesshme dhe më efektive. Avokati i popullit kështu ka zhvilluar në Vlorë një takim me organizatat e shoqërisë civile, ku është diskutuar për qytetarët përballë institucioneve, ndërsa tematika kanë qenë çështjet sociale dhe mjedisi.